Mirë, do doja të ndalesh në një situatë krejt tjetër, por ju paralajmëroj që padyshim gjatë gjithë programit do të kemi lidhje direkte të vazhdueshme nga komunat në Kosovë, por padyshim edhe nga këto zhvillime që duket se po ndodhin pas takimit të Ramës dhe Vučić të dy. E kanë zbardhur takimin dhe idenë se për çfarë është folur. Në policinë e Tiranës kanë përshtymin drejtoria policisë ndodhet kolegja Sara Demushi. Sara, të përshëndes. Policia e Tiranës ka zbardhur shpërthimin e një tritoli që ndodhi në ambiente të një fasonerie në zonën e Freskut në kryeqytet. Të lutem, më shpjego pak çfarë ka ndodhur konkretisht. Të përshëndesi, Dorina, një 46 vjeçar dhe një 16 vjeçar janë arrestuar nga policia pasi dyshohet se janë persona të cilët kanë lidhje me tritolin e vendosur pak ditë më parë, më konkretisht të mbrëmjen e 25 majt në zonën e Freskut. Bëhet fjalë për shtetasin Edmond Arapi, i cili dyshohet se është person i cili ka organizuar dhe ka qenë edhe porositësi i vendosjes së këtij tritoli në fasonerinë e një shtetasi italian, i cili bëhet me dije se është Roberto Bingaido. Ai ka qenë pikërisht personi i cili në fakt shkaku i këtij konflikti bëhet me dije se është një gjob prej 100.000 eurosh e vendosur ndaj shtetasit italian dhe ndërkohë ka qenë pikërisht italiani i cili nuk ka pranuar që të paguaj këtë gjob, por më pas Arapi e ka kërcënuar dhe i ka thënë nëse nuk e paguan atëherë do ta pësoj keq. Pas këtij veprimi ai ka menduar dhe ka organizuar edhe shpërthimin me tritol në fasonerinë në zonën e Freskut dhe për këtë gjë ai ka paguar një 16 vjeçar, të paktin i ka premtuar një shumë prej 1 milion lek të vjetra për të vendosur edhe sasinë e tritolit. E ka porositur si fillim për të bler një biçiklet e cila dyshohet se është e vjedhur dhe më pas i ka siguruar edhe sasinë e lëndës plasëse. Ndërkohë ajo çfarë vlen të theksohet pasi është vendosur sasia e tritolit i riu është fshehur gjatë kësaj periudhe. Duke se ka qenë një mënyrë kërcënimi për të bërë të mundur që të merrte edhe parat për cilat ai kishte vendosur gjobën dhe pikërisht pas vendosjes së tritolit i riu është fshehur në zonën e Valiasit, ndërsa Edmond Arapi në zonën e Himarës. Sa i përket të riut 16 vjeçarit, në fakt njihet si një person problematik në zonën e Kamzës, pasi edhe pak kohë më parë ai ka vendosur një sasi tritoli në një banesë në Allias dhe gjykata në atë kohë e lirojnë me një masë më të butë për shkak të moshës. Ndërkohë nga në tjetër ai përballë grupit hetimor ka pranuar se ka qenë pikërisht Arapi i cili në fakt e ka porositur për të kryer edhe këtë vepër penale, ndërkohë nga ana tjetër Arapi ka refuzuar të dëshmojë përballë grupit hetimor, pritet të merret në pyetje lidhur edhe me këtë situatë të krijuar mbrëmjen e 25 majt. Ndërsa sa i përket shtetasit italian, më herët përballë grupit hetimor ai nuk e ka pohuar një gjë të tillë, një konflikt të tillë, mbetet për tu parë nëse do të ketë do rimerret sërish në pyetje për të zbardhur më tej këtë ngjarje të ndodhur mbrëmjen e 25 majit. Shumë faleminderit Sara për gjithë pasqyrimin asaj që ka ndodhur sa i takon vendosjes së sasisë së tritolit në një prej bizneseve, nëse konsiderojmë të tillë, një fasoneri në zonën e Freskut.